Gjëja e parë që do bënim pas daljes nga Big Brother, do kisha bërë seks. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Në një bisedë mes vajzash, Beniada pyet Antonelën se çfarë do të bënte më njëherë nëse do të dilnin nga Big Brother VIP. Çfarë kishit bërë te shtëpia? Unë do të kisha parë televizor, do të kisha lexuar një libër, do të kisha fjetur gjumë, tha Beniada. Unë do të kisha përdorur telefonin për të parë ndonjë film në Netflix. Alternativa e parë. Alternativa e dytë do të kisha dalë me ndonjë djalë. E treta do të kisha bërë seks, tha Antonela. Kjo video u mundësua nga matrapazi.com. Dyqani më i madh online në rajon. Kjo video u mundësua nga okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.